Ja të kemi me zonjën Vjollca. Mirëmëngjes. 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 Faleminderit. Pastrove Suze. Të lutem, mund të ndihmoj me shumë kënaqësi. I kam parasysh ato halle se jam me lente tani pastaj. Pas emisionit ikin lentet. Po. Mirë, unë shoh mish të grirë, shoh patate. Si e ka emrin receta e sotme? Këto janë pure me patate dhe qofte në furrë. Por do tjetë pureja, qofte, salsa që mos ham një ushqim të thatë, do tjenë salsa të gjitha bashkë të kombinuara në tepsi. Fillimisht, si që shikoni, unë vetëm 1 kg patate kam zirë, i kam larë mirë, mund të zihen edhe të qëruara, po unë këtë zjedhje bëj gjithmonë. E kam larë mirë pataten, e kam valuar për 25-30 minuta, më varet sa të mëdha, për shumë kjo i do 30 minuta, kjo i do 25. 30 jeni në regull. Tani, do t'i kthej të gjitha këto në pure. Këtu. Asa mirë me këtë pajisjen. Se, në njëherë, për shkurtim, bëjmë me pirun punët. Po, dhe me pirun kemi dhe shtypse tjetër. Të ndimojme? Me qëfar? Kemi dhe një shtypse tjetër aty. Të duhet në një lukë, në një gjë? Jo, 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 jo. Bire një, jo, jo, nuk më duhet. Okej, në regull. Tash, kemi dhe një shtypse tjetër. Që dhe me ato mund t'i bëjmë shumë mirë, po tani nga duhet për purenë e patates. Shiko, i kam vendosur këtu për para. Për purenë, nga duhet një gotë qumësht, 200 ml qumësht, një lukë gjallë, arë moskat dhe 2 lukë parmigjan. Kjo e para është për purenë. Këtu tani do t'bëjmë qoftet. Kemi një qep të vogël, do t'i vendosja nga të tasin. Nuk ka problem, qik patate ka kjo, e heqim këtë pataten. Që mos kemi konfuzionë, pra pataten do ta bëjmë kështu, pure. Këtu kemi mishin e grirë, kemi një qep të vogël dhe këtë të grirë në rende, kemi krip këtu në mes, një lukë kafeje, piper të zi, një gjysëm lukë e qaj, kumin dhe piper të kuqë. I hedhim dhe këtu brënda, do të hedhim fillimisht 2 lukë, tani, se më kanë shkruar shumë anvisat, unë i them galetë, galetë është italisht, mund tjetë edhe biskota të forta që janë thjesht vetëm me miel dhe me ujë, po dhe buka, miel dhe ujka. Tani, kjo është buk e thekur dhe e bluar shqipë, mund të them do njëherë galetë, është italisht, peksi madhe është greqisht. Që unë ta shkruaj buk e thekur e i vete pak si gjatë ndo njerë dhe i pje shkurt në shkrimet që bëju, në? Pa, është në fakt quhen edhe në paketime galet shkruat. Mirë kush një zonë që më ka pyetur nga Maqedonia, dikush tjetër prap. Janë zonat ndryshme që me të drejt shumë, shqip është buk e thekur e bluar, që ndo njerë mund ta gjeni edhe peksi madhe, por dhe galet. Sa hodha këtu? Një? Një hodhe më duket një. Ja dhe një, dy. Këtë e lëmë dhe e shohim për më vonë. Këtu kemi një domatet madhe, ku unë do të hedhë pak pure domate. Krip një thelpi hudhër, kjo është shumë fare pak salcë, që në munges të kësaj mund tjetë kjo, dhe majdanos. Pra, për bërësit, me njëherë u sistemuam. Ky djathë është alternative, keni mund t'ja hidhni në fund, se keni nuk t'ja hidhim. Tani vazhdojmë këtu me purenë. Vazhdojmë me shtypjen e patateve. Ndërkohë po shfrytëzoj rastin për shportën, zonja Vjollca. Vazhdo ti, sa të shtypjen. Sepse nuk mund t'a lëm as njëherë më njanë këtë moment. Ndërkohë që zonja Vjollca përgatit patatet, unë duat ju flas pak për shportën e Teuta Company. Një shport e pasur këtu, por edhe më shumë ju mund të gjeni në çdo market të Shqipërisë, mbi 150 lloje produktesh nga kompania prestigjioze Teuta, e cila me një eksperiencë shumë vjeçare, sjell lëndën e parë, zgjedh mirë të këtyre ushqimeve, i ambalazhon siç duhet, në kushtet e duhura dhe ofron produktet më cilësore për klientët e saj. Ju mund të klikoni në eshop.teutadurres.com nëse dëshironi që të bëni blerje online në Tiranë dhe Durrës. Transporti është falas, është kaq e thjeshtë, kaq mirë që të bëni blerjet e duhura për shtëpinë tuaj dhe ju mund të kompletoni frigoriferin, dollapin, të gjitha
recetat e mundshme mund t'i përgatisni, sepse nuk do t'i mungoj asnjë përbërës cilësor dhe madje shumë dimue si që është rasti këtyre mjellëve apo produktet e tjera që ju keni këtu të treguara në këtë shport e me gjërë. Kështu që, nxitoni, bëni blerje tuaja, nëse dëshironi pra ta keni më të thjesht që t'ju vinë në shtëpi këto produkte, vini në adresën që sa po ju tregova, eshop.teutadurës.com, Tirana Durrësi e kanë këtë mundësi. Për momentin deri këtu. Mirë, ndërkohë ne do të jemi duke përgatitur një tjetër moment, pra sepse janë shtypur patate dhe do të vijojmë me recetën e shishme që po na ofron sot zonja Vjollca. Na tregoi që ishin disa qofte të veçanta me salc. Shumë bukur. Tani këtu pureja është mjaftueshëm. Çfarë do bëjmë ne që të kemi një pure të lidhur? Këtu do të ngrohim pak qumësht. Ja, dorezat tani na krijon çik problem. Thash 200 ml qumësht. Dhe këtë lugën e gjalpit do ta hedhim këtu. Të gjitha ta përbërësit që ju i treguat më njan, këto jam vetëm për puren. Tani këtu do hedh pak arë muskat. Dhe patatet. Po, unë kam hedhur pak kryp. Kur e kam zjerë patatën, i jep shumë shijet mirë kjo arë muskat, e vërtet. Po, është e mrekullueshme. Ja. Sa ta aromatizojmë pak, e largojmë. Dhe do të marrë një tenxhere. Edhe këto i largojmë të gjitha. Në një tenxhere, këtu. Do ta hedh komplet puren e patates. Do ta vësh shumë fare, është ngrohtë patatja, është nxehtë, prandaj unë e patju që po hiqja çik siklet gjatë kohës që së shtypjes. Bravo. Ta largoj këtë nuk e. Ja dhe këtë lugën edhe vazhduam. Tani këtu sa të shkrij gjalpi, do t'i hedh ke patatja, do t'i trazoj pak derisa të shkrijn dy lugë parmexhan. Unë dorezat i kam të pastra, ja, dy lugë parmexhan janë këto. 1 2. Këtë i ruajm për ndonjë recetë tjetër. Po. Asnjëherë nuk i çojmë dëm. Tani ndonjëri që nuk e ka parmexhanin, mund vendosi edhe një dverg veze. Nuk ka problem. Kështu i largojmë gjithë ato se do vendosim tepsin tani aty më herë. Tani sa të na shkri pak. Sa të na shkri gjalpi, bëjmë gati brumin e qofteve dhe një pjatë të cekë do m'sjellësh mua. Pra këtu hodhëm mishin, hodhëm erzat, kri, piper të kuq, kumin, piper të zi, hodhëm qepën, vezë nuk ka, dhe tani do ta punojmë me duar. E largojmë edhe këtë dhe bëjmë brumin e qofteve. Pra, nëse ne organizohemi, ndodhë që përtojmë do njëherë, se theme, po, janë shumë përbërës, absolutisht. Unë edhe në shtëpi, edhe pse mund t'i di gjërat përmendsh. Po. Ja kështu siç më shikoni këtu, ndoshta nuk vë këtë pjatën poshtë. Po. Të gjitha do t'i nxjerr në tavolinë që mos ri u lungri u me një gjë më një se me duar pis nuk mund hapësh pastaj derën e frigoriferit. Mjafton një organizim i vogël fare dhe puna bëhet shumë e thjeshtë. Tamam si shefat e kuzhinës që kanë një ndihmës, ne i bëjmë këtë gjë përpara që të na ndihmojmë veten. Po, sepse atje nuk kam njerëj, i bëj vet, sigurisht. Normalisht, edhe. Ja. Tani u bë një brum, shive me të gjithë e përplasni brumin kështu, se bashkohen përbërësit, mirë është që ky brum të ri në një qep. E madhe kjo qepa, ka tepru nga rendja. Ky brum të pushoj. Do ishte shumë mirë që të pushon të nja 30 minuta. Nuk kemi kohë, kështu që do ta vendosim me një herë në tigan. Tani, do të marim, do të bëjmë qofte, shohim tavën. Mund të bëjmë, nëse i bëjmë më të vogla, bëjmë 4 qofte. Do t'i bëjmë gati sa një porcion mishi, do të vëmë 6 për fëmit 1, për të rriturit mund të vëmë 2. Ja. Prit, të ndajhën, fol ty. Fol. Duhet të jap së pari recetën po? Dhe së dyti duhet të vijoj me divën, po të vijoj me recetën fillimisht.
Le ta shohim se çfarë do t'ju duhen për këtë recetë të mrekullueshme për të parë përbërësit për të gjitha zonjat. E shohim së bashku se cilët janë ato. Ja tek i kemi qofte me pure patate në furr. Për puren ju duhen 1 kg patate, 1 gotë qumësht, 1 lugë gjelle gjalp, 2 lugë gjelle parmigjan, krip dhe arë moskat. Shumë mirë. Qoftet, 400 gram mishi grirë, krip dhe piperi zi, gjysëm lugë çaj kumin, 1 lugë kafe piperi kuq. Më pas, përbërësit e tjerë janë 1 qepë vogël, 2 lugë gjelle buke thekur e bluar ose galet, 2 lugë gjelle majdanoz dhe 2 lugë gjelle vaj. Këta janë përbërësit që do t'ju duhen për këtë recetë dhe ndërkohë kemi dhe salcën, 1 domate madhe, 1 thelpi hudhër, 1 lugë çaj salc, 1 lugë gjelle majdanoz, krip dhe piper i zi. Shumë bukur, Katerina, të lutem ma silli çik atë tepsin këtu. Tavën e bardhë që kemi këtu? Po. E afroj unë. Ndërkohë, do më hedhësh pak fare vaj këtu. Vaj ulliri. Po. Të ndihmoj unë. Vetëm një lugë? Ja, edhe një çik. Edhe një çik. Mjaft. Kaq. Këtu tani ne do të vendosim qoftet sapo të këtu hedhim qumshtin. Mhm. Bashkë me gjalpin. Ma hiq të lutem se kam hallin e kamerës që të na shohim mirë. Në rregull. Dhe i trazojmë derisa shohim që këtu djathi shkrin dhe e lidh mirë puren. Domethën gati dhe pureja fillon e shkëputet. Momentalisht nuk shkëputet nga tenxherja. Tani sa po filloj të marrë një valë, do jetë gjithçka okay këtu. Ndërkohë ne zonja Vjollca mund të vijojmë pas BCTV-s me recetën, si mendoni? Kemi kohë? Atëherë, këtu unë do të skuq, mund të vazhdojmë. Do të skuq vetëm qoftet. Po. Dhe do të hedh domaten, që ndërkohë i jap kohë që të zjerë domatja bashkë me kaq pure domate. Ja. Shumë mirë. Ja kaq. Atëherë do të vendos vetëm thash domate, pure, krip, hudhër dhe pak majdanos. Kaq. Mbasi ti skuq në po këtë yndyrë. Në rregull. Ktu tani, ja, shiko puren. Ja. Pureja fillon të shkëputet gradualisht nga tenxherja. Edhe pak do ta lëm dhe do ta shtroj në këtë tepsi. Po. Kur e shtrojmë në tepsi, mund ta vendosim dhe në frigorifer për ta ngurtësuar se pureja s'ka nevojë të gatuhet më. Po. Le të jetë e ftohtë. Dhe pasi tjetë eftot, ne edhe mund të apresim në kuadrat. Vazhdojmë tani, folti. Mirë, në regullë.